Dy persona u arrestuan në kuadër të operacionit Vjesh 2017, ndërsa njëri prej tyre është akuzuar si antar i bandës së Durrësit. Sipas policisë, Mariel Fjerza, 30 vjeç, person me precedent penal dhe shoku i tij Genti Ndërjaku, 34 vjeç, u vënë në pranga pasi në makinën e tyre u gjetën dy armë zjarri. Në një raport të Ministrisë së Brendshme, Fjerza rezulton të jetë pjesë e bandës që drejtohej nga Lulzim Berisha. Dokumenti sekret saktësonte se Lul Berisha drejtonte bandën e tij nga Burgu dhe i delegonte urdhra tek njerëz të besuar si Julian Meça e Mariel Fjerza, Mon Çekiçi e Plaren Dervishaj, për të cilin në prill të 2015-s apeli i krimeve të rënda i ka pushuar të gjitha akuzat. Me herët 30 vjeçari u ka shpëtuar dy atentatave në vitet 2010 dhe 2012, ku dhe mbeti i plagosur. Policia zyrtarisht bëri me dije se arrestimi i tyre u bë në sajt të një operacioni për plan zbatimin e masave të koduar Vjesh 2017. Arrestimi erdhi pas deklaratës së ambasadorit amerikan Donald Liu, i cili kërkoi goditje në grupeve kriminale. Kapja dy personave u bë pasi gjatë kontrollit ushtruar në mjetin tip Porsche me drejtues Mariel Fjerzën u gjetën dhe sekuestruan në cilësinë e provave materiale dy armë zjarri pistolet, automjeti tip Porsche dhe 6 telefona celular, sqaroi policia me anë të një njoftimi për shtyp. Ndërkohë, policia po ushtron kontrolle në banesa dhe automjete për kapjen e personave të tjerë. Mësohet se Fjerza po mbahej në vëzhgim nga policia e Durrësit prej disa kohësh pasi ishte bërë pjesë e grupeve kriminale që veprojnë në qytetin bregdetar dhe më gjerë. 30 vjeçari në vitin 2010 pati një përplasje me shtetasin me iniciale AA, ku përpasoi mbeti i plagosur ky i fundit. Ndërsa dy vite më vonë u bë atentat, ai u qellua me 20 plumba teksa u thonte me automjet në afërsi të urës së Dajlanit. Pak muaj më vonë, persona ende të paidentifikuar i hodhën në erë automjetin Fjerzës. Kjo është goditja e parë e policisë së Durrësit në drejtim të shkatrimit të bandave kriminale.